A do të kërkoni përgjegjësi nga ministri për marrëdhënie ndërmjet bashkësive Ivan Stojilković për shkak se largoi nga puna 7 të punësuar që janë nga përkatësia shqiptare? Këtë pyetje drejtuar zëvendës kryeministrit Bekim Sali ja parashtroi deputetja e Frontit Evropian Rina Hajdari, e cila theksoi se këta 7 persona më pas janë rikthyer sërish në punë, me që rast ministria do të duhet të paguajë dëmshpërblim. Doli në parë që Ministri i Sistemit Politik nuk ka pasur të drejtë të largojë nga puna 7 administratorët shqiptar, a do t'i kërkoni llogari që të mbajë përgjegjësi për këtë veprim? A keni informacion se ka vendim nga institucioni përkatës që dëshmon se zoti Stojilković nuk ka vepruar në kuadër të ligjit? A ishte ky vendim i tij motivuar nga bindjet e tij antishqiptare? A thua edhe të përjashtuarit e tjerë para prak janë larguar pa drejtësisht nga puna pasi që nuk ju është dhënë mundësia për ankimimin e vendimit, sepse i njëjti nuk arriti asnjëherë deri tek ata. Zëvendës kryeministri Bekim Sali nuk u përgjigj nëse do të kërkojë përgjegjësi nga Stojilković dhe vetëm shkurt tha se kjo çështje është zgjidhur dhe ata janë rikthyer sërish në punë. E dini se juridikisht ajo çështje është e mbyllur dhe ata punëtor janë të kthyer në vendin e tyre të punës, për arsye se kanë pasur mbulesë juridike për këtë veprim të cilin e kanë ndërmarrë dhe agjencioni për administratë në bazë të ankimimit të cilin e kanë bërë në shkallën e dytë kanë marrë vendim që e drejta e punëtorëve të vazhdojnë në vendin e njëjtë të punës. Përsa i përket veprimeve në të ardhmen nuk mund të supozojmë çka mund të ndodhë. Mirë po i inkurajojmë të gjithë punëtorët të cilët ndjehen të diskriminuar dhe të cilët ndjejnë presione të tipit të mobbingut në vendin e tyre të punës, të drejtohen në gjitha institucionet të përkatëse për ankimimet e tyre që mund t'i bëjnë. Arbana Pasholli nga Fronti Evropian e hapi çështjen e dhënies së provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe dhe kërkoi nga ministri i drejtësisë Igor Filkov të përgjigjet pse refuzon ta lejojë këtë. Për çka BDI dje dorëzoi dhe kallëzim penal, por ministri Filkov nuk ishte i pranishëm në seancë, për çka u njoftua se Pasholli do të marrë përgjigje me shkrim.